Shqipëria do të presë sot në orën 18 Francën në Elbasan Arena në një miqësore me një kundërshtar Luksi. Kuqezit do të masin forcat me një rival që luan sfida vajtëharde në të gjitha skuadrat e grupit I, të cilat konsiderohen miqësore dhe pa të drejtë pikësh, për shkak se gjerat janë ekipi kualifikuar për në kampionatin evropian të 2016-s si vend organizator. Skuadra e Gianni De Biasi të miqësorën e parë në Francë më 14 nëntor 2014 arriti një rezultat historik, barazim 1-1 kundër skuadrës së Deschamps. Duke konfirmuar edhe lojrat dhe rezultatet pozitive të arritura në grupin eliminator të këtyre kualifikuesve. I njëjti objektiv është edhe për sfidën e sotme në Elbasan Arena. Megjithë mungesat e rëndësishme në formacionin kuqezi, Shqipëria synon të befasojë edhe njërë tjetër yjet e Francës. Formacioni tashmë i zbuluar i kuqezimve shef të impenjuar në Port Berishën përpara katërshes Hysaj Cana, Arlinda Jeti dhe Nasser Ali, i cili do të bëjë debutimin në kombëtare. Në mesfush do të jenë Treshja, Kaçe, Basha dhe Lila. Ndërsa më të avancuar nga krahat luajnë Lenjani dhe Roshi në mbështetje të Cikalleshit. Ndërkohë Franca vjen e motivuar për të mos bërë një tjetër paraqitje të shëmtuar pas humbjes 3-4 në miqësore në Paris kundër Belgjikës përpara pak ditësh. Pogba për shkak të një shqetësimi vështirë se do të jetë titular, ashtu sikurse edhe Nabil Fekir që ka probleme fizike. Nga ana tjetër Giroud e ka kaluar dëmtimin dhe do të jetë në majtë të sulmit, i mbështetur nga Griezmann dhe La Gazette. Në por do të jetë Lloris, ndërsa në mbrojtje Jale, Varane, Sakho dhe Evra. E për para tyre, Dyshja, Kondogbia dhe Gonalo. Në katër takimit të tjera eliminatore të zhvilluara mes dy kombëtareve, Franca i ka fituar të gjitha ndeshjet ndaj kuqezimve. Sfida e sotme do të gjykohet nga Turgu Hailis Ozakaja, ndërsa interesimi për biletat ka qenë shumë i madh.